Në takimin që është mbajtur në Berlin, zonja Tahiri, ju në rrjetin tuaj social keni vënë duke edhe mungesën e presidentit serb Vučić. Serbia është përfaqësuar nga kryeministria. Përse ka munguar Vučić në këtë takim? Sipas jush? Siç e dini, u ftuan presidentet. Po. Ai hoqi dorë, sepse ai ishte në kulmin e kërcnimeve. Nga kush? Të paqes së stabilitetit. Vučići, pra ishte në kulmin e kërcnimeve, madje nxiti edhe ngritjen e gatishmërisë ushtarake, madje çoi avion ushtarak në kufirin e Kosovës. Pra, si kërcnues e paqes e stabilitetit, s'kishte vend në një summit të Berlinit që sunonte pikrisht stabilitet, qetësi, siguri dhe integrim e Evropë. Pra ai spati ftyr praktikisht dhe qoi kryeministren, edhe ashtu, pra nuk ka noi fuqi politike kryeministria e Serbisë, pra ashtu një kukull që çfarë të thot shefi. Në anën tjetër, Rama merr pjesë në të dyja, edhe tek Open Balkan dhe tek samiti Berlinit. Në fakt, ai do u deshte presidenti i Shqipërisë, por ai ishte sikur me që samiti mbahet në Tiranë, prandaj e kanë ftuar nga cilësia e mikpricitarshëm, për ndryshe edhe bashkimi evropian besoj që kanë bërë një strategji kur kanë vunë emrat vetëm presidentat, se kanë ditë që do të ketë të tilë si Vučiće, si Rama me të parashikushëm. Prandaj, po them që Rama nuk e la pa përmend, si kur ju dhimt, lam të mira me Balkanin e hapur, po i kalon, Në qartë. Edhe ma mirë bile, harohet gabimi i ti ma shpejt.